Ministri i Punëve të Brendshme të Kroacisë, Davor Bozhinoviq, bëri thirrje për paqe dhe bashkëpunim në rajonin e Ballkanit Perëndimor, pas akuzave të presidentit të Serbisë Aleksandër Vuçiq se Kroacia, Shqipëria dhe Kosova kanë krijuar një aleancë ushtarake kundër popullit serb. Kroacia është anëtare e Bashkimit Europian dhe gjithçka që bën në marrëdhëniet ndërkombëtare e bën në mënyrë transparente, theksoi Bozhinoviq. Pas pjesëmarrjes në pritjen tradicionale festive të organizuar nga Këshilli Kombëtar Serb për të festuar Krishtlindjet sipas kalendarit Julian, Bozhinoviq tha se mesazhet për paqe dhe bashkëpunim janë diçka që duhet të jetë e përbashkët në rajon dhe në vendet fqinje. Ditë më parë, presidenti i Serbisë Aleksandar Vuçiq gjatë vizitës në Trebinj, në entitetin boshnjak të Republikës Srpska, kishte thënë se Kroacia, Shqipëria dhe Kosova nuk kishin krijuar një aleancë kundër Austrisë sepse Austria është ushtarakisht neutrale, por kundër Serbisë dhe popullit serb. Në Beograd e kuptojnë mirë aleancën e re ushtarake të krijuar midis Zagrebit, Prishtinës dhe Tiranës, deklaroi Vuçiq. Ministrat e Mbrojtjes së Kroacisë, Kosovës dhe Shqipërisë nënshkruan në mars të vitit 2025 një deklaratë për forcimin e bashkëpunimit në fushën e mbrojtjes. Atëbotë Serbia reagoi ashpër duke e parë si një nismë kundër saj. Apo formohet një aleancë ushtarake në Ballkan? Më herët, qeveria e Kroacisë kishte thënë për EL se deklarata nuk synon krijimin e një aleance ushtarake dhe një aleancë e tillë nuk është e nevojshme përveç NATO-s. Kroacia dhe Shqipëria janë anëtare të NATO-s, ndërsa Kosova, të cilën Serbia nuk e njeh si të pavarur, nuk është anëtare e aleancës ushtarake perëndimore. Reagimi i ministrit kroat vjen një ditë pasi ministrja në detyrë e Punëve të Jashtme dhe Diasporës e Kosovës, Donika Gërvalla, reagoi ndaj paralajmërimit se Serbia do të dyfishojë ushtrinë, duke akuzuar Beogradin se po shtyn përpara politikën e jashtme ruse. Sipas Gërvallës, kërcënimi i vërtetë qëndron te lidershipi i saj i Serbisë, i cili në vend që të ndërtojë një vend normal europian të përqendruar në reformat e BE-s dhe demokracinë, ëndërron një perandori rajonale, një mentalitet rus në miniaturë, ka thënë ndër të tjera ajo.